Kjo ishte thirrja shpirtërore e embleme qytetarëve të Kosovës, por edhe të Shqipërisë, ndërim të heroit dhe simbolit të luftës Adem Jashari. Familja e tij kur Kosova u bë pavarur. Ne jemi në luftë me krimin, mafian, keqbërësit, kombëtar, ndërkombëtar. Ndaj vendi është i zaptuar nga një keshje e mbushur me frikë e parishmëri nëpër zyra publike, duke në vënë në një emergjencë kombëtare. Në skrip pas zgjesimit, ndaj ne duhet të themi se baten dhe do shumë punë nga Partia Demokratike e Demokratët, por më u kry. Pas dy modëve e gjysmës së parë, gjykata e lartë me 27 dhjetor të vitit të kaluar, e më pas gjykata e apelit me 11 qershor të këtij viti, rikthye një të vërtetë në vendin e dur, duke mundsuar shumicën e antarësisë së Partisë Demokratike, njëjë në vullnetin e tyre me votë, duke ndaluar teatrin e dramës, si përfituesi kryesor i dëmit shkaktuar ndaj opozitës Agron Zhukri. Është gjyqtari ndaj cilit u ushtrua një presion ekstrem sepse më 25 mars të vitit 2022 zbatoi ligjin për njëjën e kuvendit të rithemelimit demokratëve, të mbajtur më 11 dhjetor të vitit 2021. Trezdojnë gjyqtare në apel më 11 qershor të këtij viti në një terren të rënduar trysnie pushtetesh me ndërkombëtare të mjanuar, disi nga mëkatet paraurdhëruese, e ndanë mendjen dhe zbatuan kodin e procedurës dhe kushtetutën. Në një vend ku demokracia dhe ligji sundojnë, kjo do të kishte ndodhur pahove tragjike drejt kollaj. Në vitin 2021, quhet fitore sepse rregullisja nuk shkoi për drejt, duke shkurmoshur pluralizmin e betonuar diktaturën e tyre, por ende nuk është kryer. Demokratët nuk kanë përballë njëri tjetrin, nuk kanë sherr grindje gar, kundërshti i natë mes vetes, kundërshtari i armikut shqiptarëve, vllai serbe. Shkumtarizuesi i Shqipërisë, drogëzuesi i vendit, shpartalluesi i kushtetutës, ekonomisë, minuesi i ndarjeve të pushteteve, privatizuesi e nështruesi i medias, është një individ e drama, është qeta e tij e ministrave e bashkiakëve me në krye të pandehurën Veliaj, njerëzve të kapituluar të sistemit të drejtësisë, prokurorë gjyqësor, që institucionet dhe me këtë rrjet drejtësisë në policinë e shtetit, ku oficerët madhur luajnë ska jenë kromë batet e kokainës, spak do të përballen me të vërtetat ty ku ka vepruar palishmërisht, apo ka mos vepruar hatërisht. Organizata kriminale elektorale e mazhorancës me dozit pafundme në prokurinë e posaçme duhet shkurmoqur. Tolerancë zero nis brenda sistemit, zero euforë por jo zero arrest, por do pandares pak se këmbështesin ndje Kosovë duhet të zgjojnë harkun opozitar prej partisë, me të gjithë opozitarët e mundshëm me grupe interesi, biznesin, intelektualët duke ofruar domosdoshmërinë së pari, vrasin e frikës. Partia Demokratike duhet të shfaqë akte politike të kapërcimit të vetës, struktura duhet të rivatizuar, duhet të hequr nëpër statistika informaliteti, duhet bashuar kontributi, pa fikur itinerarin e qëndresës, rezistencës, sakrificës para në gratëske në ilegalve, e flirtuesve syshkelur si pas motit patriark dhe ekonomik, programet e cilës po hartohen nga departamentet, ku spikatet ekspertiza me madhe që ka PD, ka nisur të lancohen, por kjo duhet jetë debat profesionistësh, por jo lokalistësh. Nuk duhen bërë domene e marrëveshjeve të brendshme për ekuilibër e qoq grupimesh. Hapja nuk është fjalë, se u hap dera u mbush obori. Duhet konkrete me emra cilësore, veprime të ngjashme. Berisha është mendje hapur se askush tjetër ku debaton me të, por projekte dhe ide programesh, nëse e binde ke krijuar dobime propozimet.